Koka? Ky është problemi për mua. E dini si ka emrin partia e Vjosa Osmanit? Po pse e bën këtë pyetje? Jo, e di, jo, kjo se ku do dalësh? Partia e Zonjës Osmani. Te liderit e fytyrë apo te Partia e Zonjës Osmani? Partia e Zonjës Osmani ka gati 30 ca deputet, mos gabojmë. Dhe me 30 e zoti Kurti kanë atë që kanë qeverisje. Po e di si ka emrin partia e Vjosa Osmanit? Nuk ka Partia e Zonjës Osmani. Ka thjesht një listë me të cilën i ka vënë, si më thënë, figurën e saj në qendër, dhe me atë listë ajo ka siguruar plot 33 deputet që në Kosovë si më pas në Shqipëri një 50-60 deputet. Zoti Berisha thua. Zoti Berisha po e bën atë. Pra, kjo çështje e partisë, e logos, e listës e tjerë, më shumë se sa frustracioni i zotit Berisha, tashmë ka kaluar frustracioni atyre që mendojnë se e kanë. Ose ata që ja kërkojnë zotit Berisha. Zoti Berisha nuk e ka këtë lloj frustracioni. E kupton? Beteja e zotit Berisha është vetëm për të marrë Partinë Demokratike Zyrtare. Tashi un ti e the un s'do. A është qartë? Vjosa ndoshta s'do të marrë vetëm dosin Kurti. Jo, Vjosa është një skizëm e LDK-s. Ka qenë një nga figurat e LDK-s, por ajo nuk. Ose ka synimin të marrë partinë, po themi me të. Jo, ajo i ka një parti shumë herë më të madhe se LDK-ja. Pa LDK-ja është historike. Se duhet kuptoja krahasimin se ku po shkonim. Jo, e mora pikërisht për të kuptuar sepse LDK dhe PDK dhe PD-ja në Shqiptarë janë sinon alate në ideologji dhe zonja Vjosa Osmani për shkak të plasjes që kishte me leadershipin e me Isa Mustafa të tjerë, nuk ndenjë, por nuk formoi një parti, krijoi një listën e saj, lista Osmani, e cila është gjysma e qeverisë. Jo, ti mendon. Prandaj jeni në këto. Jo zonj, ti mend ti thua që Berisha do partin. Zoti Berisha është duke bërë një betejë ligjore. Ai ka 2 vjet dëmi logon e PD-s nga mbrapa o bledi në konferencën e gjithë sot në emër partisë. Është një logo të cilën ai e ka dëgjuar në gjykatë dhe çështja është akoma në gjykim sot e gjithë ditën në gjykatën e lartë. Në sigurisht është gjykatë, se e do pra, e do ta marrin. Edhe një herë, ai ka nisur një betejë për atë. Po mos ta donte, s'do ishte në gjykatë. Po, zoti Berisha nuk ka ngelur ora ke sigla dhe ke vula. Ndërkohë ka vazhduar betejë dhe ka vazhduar opozicionin. Opozita denoncimi. Duke humbur shkodrën, duke humbur tropo janë, çfarë denoncimi? Më vodhën, po kur do të bashkë vodhën pse nuk e beson Berisha? Se si është humbur shkodra, besoj që shumë shpejt do kemi ca të dhëna që vinë nga Belgjika. Për të kuptuar, dhe në qofë se ne pastaj pajtohemi edhe me të keqin, edhe me vjedhen, edhe me deformimin, dhe themi që turp i vjerë Sali Berishës që nuk u përball me bandën e punë gjogës dhe me bajrat, atëherë në qofë se ne kemi si shoqëri, kemi degraduar në analizën tonë, atëherë mendoj që ta mbyllim misionin ose të flasim për kontarën që ne më shumë satisfaksion. Do flasim për kontarën se kemi foto interesante. Kështu që unë po flinë, unë këtu po flasim për real politikën. Dhe real politika sigurisht që zgjidhje mendoj që unë kam qenë me Nikolesin në studio dhe doli festoj fitore në Shkodër kur marrë votimi. Shumë gabim bëri. Shumë gabim bëri, më zonj. Po çao. Po pastaj thotë më vonë. Shumë gabim, po sigurisht sepse të dhënat janë aty, faktet janë aty. Atë që se bëri zoti Basha në 2021, sepse edhe atëherë zgjidhet edhe vullneti është deformuar dhe këtu ky është problemi, që këtu e pas kanë vjedhur. Po jo, dhe s'ka humbur më. Po dhe s'ka humbur. Se i atribuoni gjitha humbje gjitha. O zotri, edhe një herë, ne i atribuojmë ose unë personalisht i atribuoj për shtatin ose si më thon të pranimin e humbjes si pa gjë të keq. Ndërkohë që kur humb opozita, zoti Basha sigurisht e ka kthyer çdo humbje. Çfarë bën ta pas këtë më të madh? A di çka ka bërë? Deklarata për shtyp. A di çka ka bërë? Lulzim Basha ka shpikur në Shqipëri biznesin e humbjes. Edhe një herë, edhe një herë. Nëse ka njëri që fiton duke humbur, ai është vetëm Lulzim Basha. Edhe atë bulmetorën që thash që e prekën fillim fare, e thash në këtë kontekst. Çfarë ndodhi mbas 14 majit, meqense? Si çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Po si mund ta thuash ti keni mbrojtur votën? Si mbrojtën votën? Si e denoncuan votën? Po ka ke një libër më 540 faqe. Shko shife. Shko shife se aty. Po ti s'ke dhënë një dhën, ti nuk e ke cituar një herë. Ti e shu, e më mirë fitoi Zama Ramazi. Me libër do ta votën, nuk është libër të një. Ore këtë mund ta thotë një antar i Partisë Socialiste, po njerëz gazetarë dhe opozitar që nuk pajtohen me regjimin, nuk mund të. Dhe me libër dhe me libër do i vjedhë pranë 2025-ën. O koka, dhe me libër do i vjedhë pranë 2025-ën, apo bën ndonjë gjë pas 14 maj mos vjedhet më. Patjetër do të vjedhin në momentin kur 3/4 të tavolinës tonë mendojnë që ai do të vjedhë ska gale. Jo, jo, pra, nëse është kjo, nëse ne pajtohen me të keqën, Rama nuk po ja vjedh Sali Berishës. Sali Berisha ka zgjidhur dhe vetë shqiptarëve. Ja vjen neve, mo neve që duam opozitë, duam ndryshim qeverie, jo. Duam ndryshim sistemi, sepse ndryshimi në koncept. Po me kë pra, me kë? Ndryshimi sa të po të thot Lesi që në fillim me kë? Si me kë? A ja dalin dot ta? Me kë? Me njerëz të opozitës mo. Po kush janë njerëz të opozitës? Po fal, me kë ndryshove Sali Berishën ti në 2013? Po me kë jap kush janë? Me aleancën e qelbësirëve pra, po ti thjesht thoje vetëm të ndryshoj tiki Sali Berishat e ti pranove ndryshimin dhe ja falem gjithë atyre. Pavarësisht milionë shqiptarë të famshëm nuk janë, se Edi Rama tjetër deputet që kishte mori. Po ishin PD-ju, LSI e tjetri, që u bën 1 milion shuplakë dhe krenohet ai me 1 milion shuplakë që nuk i ka, ç'është e vërteta. Po nuk është kjo ç'është. Problemi është
Edhe një herë, unë sërish jam kë ajo, çfarë duhet bëj Sali Berisha? Unë mendoj që protestat që thot zoti Lezi janë një gjë shumë e mirë, por unë mendoj po ashtu që edhe zgjerimi i njerëzve që përfaqësojnë opozitën është shumë e rëndësishme. Ka një gjë që duhet ta them tani. Ai bashkimi që ka ndodhur ose ai koalicioni nuk është thjesht një për llogaritje, si më thon, e valencës politike apo llogaritje të brendshme politike të gazetarëve. Cili koalicion me Bardhën, okay. Këtë bashkimi fundit. Po, okay. Duhet dini dhe këtu do jemi, këtë që po them, që ajo që është e rëndësishme, që ka qenë një lloj handikapi, është që në informacionin që un kam ka ndryshuar edhe qasja e faktorit ndërkombëtar në raport me opozicionin e zotit Berisha. Dhe më besoni, nëse nuk do të kishte ndryshuar kjo lloj qasje e ndërkombëtar faktorit ndërkombëtar, dhe sidomos atij faktori që ka përcaktuar zotin Berisha si non grata, zoti Bardhi nuk do ishte ditë në tavolinë. Fal, në çfarë aspekti ka ndryshuar qasja? Sepse unë kisha Bardhi në studio, Bardhi s'më ka ardhur asnjë mesazh. Fakti që Mimo Bardhi është një gjë, këtë po ta them unë. Po, okay. Mirë, Bardhi thotë disa gjëra thuhen, disa nuk thuhen. Un po them këtë. Tani ti nëse s'pëlqen, merr Bardhi thuaj të vjen, nuk e njështrojmë. Ai që po them unë është e vërteta që ka një ndryshim të linjës dhe qasjes së faktorit ndërkombëtar në raport me atë që është opozita e vërtet, jo me zotin Berisha. Me atë që ulet me Berishën. Ata e kanë kuptuar fare mirë që vendi ka nevojë për opozitë. Dhe kjo nuk është një ndryshim vetëm me zotin Berisha. Shikoj, do të jap fjalën Iljazaj. Ndërkombëtarët uleshin dhe me Metën, Juri Kim shkoi në zyrë kur bëri koalicion bashkëfitojmë. Nuk kishte problem. Po flasim për tjetër gjë. Ilir Meta nuk është i dizenjuar, Ilir Meta është kryetar i një partie legjitime i zgjedhur me votë. Por ishte në koalicion me Berishën. Dhe Juri Kim nuk u rezervohet mos ta takonte. Por ishte prap kryetar. Edhe Edi Rama është kryetar legjitim, por është në aliancë me Tom Doshin. Zonja Kimeda, jo vetëm që e mbështeste, por e takonte normalisht edhe i shkonte i bënde Osana, po mos e jungti muhabeti. Unë po flas për një ndryshim tjetër, nga një ndryshimi që nuk duket sipërfaqe, që është shumë herë më përcaktuar se sa këto shërbime kanë ndryshim qasje. Ne do të ne duhet të pranojmë parimin gjithmonë ose jo kur të na intereson ne. Pra nëse pranojmë parimin që Edi Rama vjedh zgjedhjet dhe manipulon zgjedhjet, atëherë duhet pranojmë edhe gjë tjetër, që Lulzim Basha nuk ka humbur 2021-in. Janë vjedhur votat. Siç ndodhi edhe në 14 maj. Pra jo kur na intereson ne ka humbur, kus na intereson ne ka mbjedhur. Dhe po ju kujtoj që 2021-in pas një bashki me mandate të ndjekura, opozita me qeverinë ka pasur vetëm 35.000 vota diferencë. Kaq. Sa një qytet Kuçova, po them. 35.000 vota diferencë. Pra të parojmë parimin dhe duhet pranojmë dhe gjërat. E dyta. Në qoftë se është ky problemi vjedhjes së votave, unë gjykoj që më i pamunduri për të mbrojtur votat e opozitës është zoti Berisha. Pse? Çfarë kuptimi? Zoti Lesi është këtu, është një nga babat. Jo, është një nga baballarët e gazetarisë shqiptare. Në 2001-shin, kur u vodhën zgjedhjet në Mosgaboj, zoti Berisha i mori të gjitha dosjet edhe i çoi në përseli diplomatike apo jo, Bashkimin Evropian, edhe bëri namin në përseli. Sot ku ta ankohet zoti Berisha? Qofse i vjedhin zgjedhjet. E ka çuar librin. Edhe një herë. Ku të ankohet sot zoti Berisha, kur sot nuk e takon as ambasadori kosovar. Imaginon do një ambasador me denoncime vjetë, se do të klasi për Voda në Shqipëri mbrohet dhe sigurohet me aleatën ndërkomtar të Shqipërisë. Dhe kur në 2001-shin zoti Berisha bëri namin, sepse e pristin gjitha ambasadën dhe pati efekt ajo mbrojtje dhe ajo denoncime, sot ku tankohet zoti Berisha? E thash dhe njërë, sot zoti Berisha nuk e takon as ambasadori kosovar, imaginon do një ambasador tjetër. Prandaj unë them që zoti Berisha sot është më i pamunduri për të mbrojtur vjedhjen e votave sot në Shqipëri. Për të gjitha këto është sepse është izoluar.